Ëndrat janë tre llojesh: ëndra të vërteta, ëndra prej shejtani dhe shqetësime të përditshme. Profeti në një hadith thot: ëndrat janë tre llojesh: ëndra të frikshme që vijnë nga shejtani me qëllim që të friksojnë njerëzit. Lloji i dytë janë shqetësimet e ditës që i sheh natën ëndër. Lloji i tretë janë ato ëndra të cilat janë 1/46 pjesë e profecisë. Si mund t'i dallojmë ëndrat që janë prej shejtanit nga shqetësimet e ditës dhe nga ato që janë pjesë e profecisë? Kësaj pyetje i përgjigjet Imam Buhariu, i cili thotë: më parë shija ëndra të kota nga shejtani. Këto ëndra më bënin të sëmurem për ditë të tëra. Shqetësimi këtyre ëndrave më vazhdoi derisa dëgjova një hadith që e transmetonte Ebu Katade. Ai thotë: më parë shija ëndra të kota nga shejtani. Të ëndra më bënin të sëmurem për ditë të tëra. Për këtë pyeta profetin. Ai më tha: ëndrat e bukura janë nga Zoti. Nëse dikush prej jush sheh në ëndër diçka që e pëlqen, mos i tregoj për të vetë se dikujt që e do. Dhe nëse dikush prej jush sheh në ëndër diçka jo të mirë, mos ja tregoj atë askujt. Ai le të pështyj lehtë në të majtën e tij dhe le të ndryshoj kraun e fjetjes. Me këtë, ëndrat nuk do i sjellin dëm. Çdo ëndër, të cilën e blerson si të mirë dhe të bukur, dije se e ka burimin nga Zoti. Ëndra të tilla mundesh t'ua tregosh vetëm njerëzve që i do dhe të duan. Nëse sheh diçka jo të mirë që e urren, mos ja trego atë ëndër askujt. Kjo pasi nëse ja tregon, do të ndodh ashtu siç pe ëndrën. Prandaj hiqe mendjen nga ajo ëndër dhe mos mendo fare për të. Në çastet që sheh ëndër të keqe, pështy lehtë në krah të majt dhe ndrysho kraun e fjetjes. Nëse shikon një ëndër të cilën nuk e kupton dhe kërkon komentin e saj, kërko një njeri të devotshëm i cili e njeh Kur'anin dhe traditën profetike mirë që të ta komentoj këtë ëndër. Shkoj një njeri tek Ibn Sirin dhe i tha: o Ibn Sirin, pash në ëndër sikur më ran të gjithë dhëmbët. Shkova tek dikush që të ma komentoj këtë ëndër dhe më tha se do të më vdesin të gjithë familjarët. Unë kam ardhur tek ti me qëllim që të pyes nëse ke ndonjë koment tjetër. Ibn Sirini i tha: ti do të jetosh gjatë dhe do të jesh njeriu i fundit që vdes nga familja jote. Nëse e shikon diçka dhe kërkon komentin e saj, kërko një njeri të mirë që ta komentojë. Nëse nuk gjen njeri, mbështetju Zotit dhe lëre gjithçka në dorë të tij. Një ditur, kur ishte i vogël, kishte parë një ëndër. Ai kishte parë sikur ishte duke ndjekur shejtanin, i cili kishte hapa të mëdhenj, kurse ai vet hapa të vegjël. Më pas shejtani kishte qëndruar para njerëzve dhe u kishte thënë: o njerëz, Zoti ua ka lejuar të gjitha ato gjëra që ua kishte ndaluar më parë. Prandaj veproni ç'të doni. Njeriu i kishte thënë: gënjeve, për Zotin, ai nuk e ka thënë diçka të tillë. Shejtani ja kishte kthyer: le të bëjmë gar, nëse ta kaloj, njerëzit do të më besojnë mua, kurse nëse ma kalon, do të besojnë ty. Atëherë tregon njeriu: unë arrita t'ja kaloj. Ky njeri më vonë u bë një nga dietarët më të mëdhenj të kohës së tij.